prova ua ka kërkuar vetë të kryer posaçme apo ju keni gjeneruar vetë? Janë prova të cilat ne kemi i kemi paraqitur dhe më parë prokurorinë posaçme kundër korrupsionit, kemi sjell të tjera dhe janë sqarime të bëra për pika të ndryshme që janë në dosje. Janë dhe pjesa më e madhe e kontratave të nxjerra nga fara dhe për mendimin tim SPAK-u nuk ka se çfarë pret më dhe inkurajoj që atë që presin gjithë shqiptarët arrestimin e Ilir Metës dhe vënien përpara drejtësisë. Zoti Aliti, ju jeni iniciatori një hetimi ose procedimi të nisur ndaj zotit Meta. Mund të themi i pari procedim penal që nis SPAK-u ndaj tij. Mendo, ju ka dhënë informacion SPAK-u apo keni kërkuar në SPAK deri ku jam? Nuk jam autorizuar të them asgjë për punën e se ku ka arritur puna e SPAK-ut. Di që SPAK-u ka ecur përpara. Sot Ilir Meta është person në hetim, si gjithë personat që kryejnë krime, si gjithë personat që dyshohet që kanë bërë korrupsion dhe së shpejti me provat e grumbulluara, me provat e paraqitura dhe me letërporositë që ka dërguar SPAK-u, shqiptarët do të kenë një ish president, një ish kryeministër të arrestuar dhe para drejtësisë. Kur fisi për arrestet e përbruk, do të thotë që SPAK-u është drejt përfundimi i hetimeve? Nuk e di se çfarë po bën SPAK-u me hetimet, por di se çfarë kam provat dhe çfarë kemi paraqitur në dosjen e SPAK-ut. Dhe nëse do të ishte një njeri normal pa petkun politik, sot duhet të ishte duke vuajtur dënimin e tij. Ju jeni hetuar në cilësinë e deklaruesit? Jo, jam thirrur vetëm një herë dhe po pres që të rritem përsëri për të dhënë shpjegime dhe sqarime për detajet e dosjes. Zoti Valteri, ka pasur dalje publike të zotit Meta, po e bashkëshortes së tij, zonjës Kryemadhi, ku ju anatemojnë juve se po përdoreni në këtë kallëzime pas jush qëndrojnë ata të cilët ata thonë lufta me inceneratorin. Pra, janë për të fshehur përballjen me inceneratorin. Keni një përgjigje për t'ju dhënë atyre? Sa herë ka diçka kundër familjes Kryemadhi, është gjithmonë dikush që e shtyn, është gjithmonë dikush që është kundërshtar i tyre. Lufta me inceneratorët vazhdon, sot kemi një ish ministër dhe një deputet të majorancës të arrestuar. Shpresoj që SPAK-u të vazhdoj dhe të t'i hap petët e byrekut, sepse edhe ai ministri që ka qenë kone Metës, nuk, edhe ju e dini dhe gjithë shqiptarët e dinë që nuk besoj se ka bërë ndonjë gjë pa lejen e Ilir Metës, as puçët nuk vishnin dot ministrat dhe deputetët dhe drejtorët pa bekimin e familjes Kryemadhi. Nuk duhet i futem fare pjesë sepse se si anatemohem, ideja është inkurajoj gjithkënd që ka prova, gjithkënd që ka kurajon për të denonsuar familjen më të korruptuar në Shqipëri dhe kancerin e shoqërisë shqiptare që kanë vjedhur dhe kanë zhvatur për 30 vitesh parat dhe taksat tona për të jetuar në luks. Faleminderit juve.